Mirë brëma, shikues të nderuar dhe mirë se vini në orën nacionale. Sonte pra njush do t'jem unë, Benita Musolli. Brëm pak para mesnatës në Mitrovicën e Veriut pati sërish një shpërthim, që si pas hetimeve të para ka qenë si rezultati hedhjes një granate të dorës. Si pasojë kësaj, dy qytetarë kanë mbetur të lënduar, njëri prej tyre më rënd, por jashtë rrezikut për jetë. Për të mësuar më shumë se si është gjendja në veri sot dhe se a kishte kontekst politik ky rast, e ndjekim materialin në vazhdim. Brem, pak para mesnatës, në këtë zonë, pikërisht ofër hotelit Bishevaç në Mitrovicën Veriore, është hedhur një granatë dore, e tipit më 75, nga ku kanë mbetur të plagosur dy qytetarë serb. Përveç plagosjes së qytetarëve, këtu janë dëmtuar edhe shumë makina, të cilat mund të ishin në pamje, nga ku janë rrethuar me shiret nga policia e Kosovës si prova të asaj se çfarë ndodhi mbrëm. Njëri nga qytetarët serb i cili është plagosur dhe është në gjendje më të rëndë, sipas policisë së Kosovës, është plagosur edhe në një rast të mëparshëm dhe pritet që të dërgohet në spitalin e Beogradit. Granata e cila është hedhën brem më 75 i përket prodhimit Jugoslav. Policia e Kosovës deri me tani nuk ka treguar nëse ka arrestuar ndonjë person lidhur me rastin. Po ashtu nga policia e Kosovës ka njoftuar se ky rast nuk ka të bëj me ndonjë çështje politike. Hoteli ku ka ndodhur mbrëm sulmi sot është duke vazhduar punën si zakonisht dhe brenda tij gjenden shumë qytetarë. Ne do të vazhdojmë në spitalin e Mitrovicës Veriore për të parë se si është gjendja e qytetarëve të cilët janë lënduar mbrëm. Provanesh gjendë të spitalin Mitrovicës së Veriut, ku janë duke u trajtuar dy të plagosurit nga shpërtimi me granatë dore që ndodhi mbrëm në Mitrovicën e Veriut, konkretisht në lagjën e Boshjakëve. Sipas deklaratave të cilat i ka dhënë drejtori i spitalit në orët e hershme të mëngjesit, dy të plagosurit janë jashtë rrezikut për jetë, mirëpo njëri nga ta ka marrë lëndime të shumta dhe do të dërgohet për trajtim në spitalin e Beogradit. Ne tentuam që të marrëm një prononcim nga mjekët dhe stafi i këtij spitalit, mirëpo të njëjtët nuk u prononcuan për ne. Trazirat e shpërthimet në veri nuk janë risi, madje janë edhe fatkeqësisht të zakonshme. Sidoqoftë, edhe pas trazirave më pak të zakonshme si ajo e Banjskës, ku inkriminohet ashiqarshëm edhe shteti serb, ende nuk janë marrë masa ndëshkuese ndaj tyre nga vendet e Bashkimit Evropian, ndërsa ndaj Kosovës ka muaj që këto masa janë në fuqi, sepse po ndodh kjo, më shumë na flet Miranda. Po kalojnë 4 muaj prej që ndodhi sulmi famkeq i Banjskës nga terroristët serb. Kosova vazhdon të jetë nën masat ndëshkuese nga Bashkimi Evropian, ndërkohë që Serbisë nuk i është futur as therra në këmbë, duke vazhduar kështu të jetë e levatuar. Por pse ndodhi kështu? Raportin për atë që ndodhi në Banjsk duhej ta zhvillonte Kosova. Në Kosovë kishte pasur thirrje dhe përhetim ndërkombëtar. E dinim çka kishte ndodhur, por në mënyrë që të besohej tamam edhe prej ndërkombëtarve, ju tham ta hetonin edhe vetë. Po, ja që ata na besuan, than hetojeni jo. E tash, duket se hasi, thëm popullor që kështu, sharra ngusht. Kosova po thot se ka ofruar provat për përfshirjen e Serbisë në sulmin e Banjskës, por në anën tjetër,
Komisioni Evropian ngulmon që të ketë raport përfundimtar. Se çka është ky far raporti, nuk është se e kanë specifikuar në fakt. Tash, mes atyre që ishim parë në Banjsk, ne e dim të gjithë që ka qenë edhe ishë në ngrytari listës sërbe dhe shefit de facto i saj Milan Radojčić. Vučići e kishte quajtur luftëtar lirie. Aty madje kishte qenë edhe ish bodyguardi Aleksandr Vulinit famkeq Bojan Mihajlovic. Provat e tjera për përfshirën e Serbisë kishte sa të duash. Ato na janë prezantuar edhe neve, pra publikut nga autoritetet tona. Taq Euroactiv e ka pyetur Komisionin Evropian nëse kanë marrë dosjen e Kosovës për hetimet dhe ka marrë një përgjigje as pak të knaqshme. Sa i përket raportit final mbi sulmet në Banjsk, përgatitur nga Kosova, nuk ka asgjë të re. Nuk kemi marrë ende raportin final, ishte përgjigja nga Komisioni për Euroactiv. Nga Kosova, ndërsa, kanë thënë se i kanë dërguar me raporte, me prova dhe se po presnin një reagim serios. Por, kishin shtuar se nuk kishte informacione se çka BE-ja e konsideron të raport final. Pra, çështja na del se është aq banale sa na duhet të mbyllim veshët. Komisioni Evropian po pret një raport të ri nga Kosova, e Kosova nuk po e di se çfarë raporti po pritet prej saj. Sidoqoftë, kjo po e lë situatën në banalitetin e këtyre 4 muajve. Përkundër që u sulmuam nga Serbia, ne vazhdojmë të jemi nën masa ndëshkuese ndërsa Serbia vazhdon të jetë lëdhatuar. E kjo na çon edhe në pyetjen banale. Mos ata që janë ngarkuar me përgatitjen e raporteve dhe komunikimit me BE-n nuk po e flasin mirë anglishten ose mos ndoshta BE-ja po i pështjell punët me ndonjë qëllim të caktuar? Se dim. Një herë në vit, politikanë e biznesmen mblidhen në një resort skijimi në Alpet Zvicrane në Davos për të marrë pjesë në atë që njihet si Forumi Ekonomik Botror. Këto figura të pushtetshme mblidhen aty për të diskutuar për çështje të rëndësishme politike dhe sociale në nivel global. E në mesin e figurave të pushtetshme që po marrin pjesë në këtë forum është edhe kryeministri Kurti dhe presidenti serb Vučić. Se a ka shans që ky forum t'i takoj këta lider me njëri tjetrin për herë të parë që nga 14 shtatori i vitit të kaluar, na flet më shumë rreth kësaj Leonita. Davos është një resort skijimi i shtrirë në Alpet Zvicrane. Megjithatë, duhet të dini se kjo nuk është arsyeja për të cilën njihet. Në çdo janar, Davos pret me qindra politikan, biznesmen e figura të tjera publike në atë që njihet si Forumi Ekonomik Botror. Atje, aktualisht ndodhet edhe kryeministri Albin Kurti, por le të flasim një herë për forumin. Klaus Schwab, një ekonomist dhe profesor zvicrano-gjerman, themeloi këtë forum në vitin 1971, si një përpjekje për të fuqizuar bashkëpunimin global në çështje politike, sociale dhe ekonomike. Atje marrin pjesë lider të fuqishëm, biznesmen të pasur, pjesëtar të shoqërisë civile nga e gjithë bota. Shpesh, një organizim i tillë kritikohet si një dyqan bisedimesh për një përqinqin e privilegjuar. Pra, Davosi, për një javë të vitit, më konkretisht të janarit, bëhet fokusi i vëmendjes së botës, derisa elita globale mblidhet në këtë shtet të vogël për të diskutuar problemet e botës. Rindërtimi i besimit. Kjo edhe do t'jetë tema e këtij takimi që është i 54-ti më radhë. Si që thuhet në faqën zyrtare, takimi kësaj here synon që të rivendos agjensinë kolektive dhe të përforcoj parimet themelore të transparencës, konsistencës dhe logaridhënjes midis drejtuesve. Në atë që shpesh në përmedia portretizohet si 1% që i privilegjuar, bëjmë pjesë edhe kryeministri Kosovës Albin Kurti dhe presidenti Serbisë Aleksandr Vučić. Dy liderët nuk janë takuar prej 14 shtatorit dhe më shumë gjas nuk pritet një takim mes tyre as në këtë organizim. Por, shefi i qeverisë së Kosovës ka paralajmëruar se mund të jetë në një panel diskutimi me Vučićin dhe për herë të parë, ata të dy do të mund të shohin para publikut duke biseduar. Ka mundësi që me presidentin e Serbisë do të jemi në një panel, ndërkaq nesër me sa e pash agjendën do të kem takim me zyrtarin e lartë nga State Departamenti Amerikan, Jim O'Brien, i cili e njeh Kosovën. Në anën tjetër, Nacionali ka hedhur një sy programit të publikuar në faqen zyrtare të forumit të Davosit. Aty ende nuk figuron kryeministri Albin Kurti si pjesëmarrës në asnjërin prej paneleve në të cilat do të flasin politikanë e të tjerë. Presidenti i Serbisë ndërkaq duket se pas nesër do të marrë pjesë në një diskutim nën temën një agim i ri për Euroazin.
Aty shihet se do të ketë edhe pjesëmarrës së tjerë, me gjithat nuk dihet nëse ky është paneli i diskutimit për të cilin e ka pasur fjallën Kurti. Ndërko, as zyra e kryeministrit nuk ka dhënë detaje mbi pjesëmarrjen e mundshme të Kurtit në ndonjë panel atje, përveç se është përmendur që mund të mbahen takime në margjina të forumit. E tani nga Alpe Zvicrane shkojmë në një rajon më pak të qetë. Gazetari ynë Vullnet Krasniqi po qëndron këto ditë në Izrael, prej nga po raporton rreth ngjarjeve të fundit atje. Ai ndër të tjera është na sjell edhe pamje ekskluzive të vendeve në kufi me gazën, prej nga edhe filluan sulmet e 7 tetorit. Prej këtu është jo më shumë se 1 km larg Gaza. Prava me e përshini pjesën e cila, nga e cila kanë hyrë një mësit me 7 tetorë. Njana për pyrjeve që ka qenë ma e përdojnë, që shë nga tha edhe zëtarja e IDF. You see the barrier, and you see Jabalia, in Gaza. We're less than a mile, it's about 25 minutes walk, from here to Gaza. And this is where they came from, this is where they breached. Jam në kibuc Kfar Aza, një prej kibucave që është shumë afër Gazës. Për familje, për shyri njërë nga shtëpit që është komplet i digur. Zyrtarja e IDF-it nga spjegoj në detaje se çfarë ka ndodhur këtu. Dishin i pamjet, dhe me kuptu nga shumë. Që përshini, në disa shtëpi i kanë vra, në disa të tjera, kjo është përshonë këtë nga pume, është ende në vjetë fati sajna. Që këtë pjesë ka qenë, pjesë që ka nejtë ma shumë studentat, ka qenë paka shumë se një vend që ka nejtë ma shumë të rritë. Një kompleks banesor i papar deri më tani në Kosovë po ndërdohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 yje ju ofron një jetë luksoze. Ndiqeni në vazhdim.
Në gjykatën themelore të Prizrenit, sot u mbajt një seancë gjyqësore ndaj Haxhi Selmanit, i cili akuzohet se ka kryer veprën penale vrasje. Më konkretisht, sipas akt akuzës së ngritur me 15 korrik 2020, Haxhi Selmanit akuzohet se me 26 janar 2020, në rrugën Xhevat Berisha në Prizren, ka privuar nga jeta tani të ndjerin Elmir Kryeziu, pas konfliktit fizik që i akuzuari fillimisht kishte pasur me vëllanet të ndjerit. Për mbledhjen e seancës së sotme na e sill në vazhdim gazetaria jon Eriola. Kurse një profesionisti mi thona, a i kini bo punë të jurë. Ky vetë u deklaru doktori që unë të gjitha... Prokurori i shtetit e kundërshton pyetjen e parashtruar? Në forma të cilën e parashtruar, me arsyetimin se në raport mjeku ka shënuar atë që ka vrejtë. Tani që ka kërkot, a o desh, a o vesh, a o bo, a së bo. Ato që e ka bo, e ka bo. Dhe unë propozoj që kjo pytje si e pa nevojshme të refuzohet. Rojtja kërkon me ditë se në momentin kritik, a ka pas edhe këtu i akuzohet. Atërë, nëse mund të ditë... Doktor, para se mu përgjith. Veç pak prokuror, prokuror, kjuta, veç pak. Nëse mund të doktor, sa për fillim, veç me e ledzu për konstatimet në raport, se me të vërtet është fotokopja shumë e doktor, për neve për për ledzu shumë. Ju konstatojmë njere, ju që ka keni konstatu notën kritike, ma dina nështë kena eventualisht edhe në ndojnë pytje. Edhe unë, shiko, parimisht, unë e kundështoa pytjen dhe mënyrën se si e ka parashtru avokat. Se këto, unë nuk e kundështoa që kjo mënyrët nga tregon të ashtë që ka shkujt aty. Po jo, unë e kom pat lëndum të akuzumin dhe prejudikon ato që ka ashtë në kundështim me ato. Absolutisht. Njerë dhe tash unë po të më thonë që këtë më... A kemi egzaminuar po? Ata kam gjithë. Kam egzaminuar? Kam egzaminuar. Kam biseduar me pacientën, si ndjesh, a ke e vindje, a je lënduar dhe përgjigje, pacientë që nuk jam i lënduar. A ke nuk kam vindje. Një herë janë marrë shenjë vitale, tensioni arterial, tensioni 131 me 83, pulsi 87, pacienti sillet nga policia e Kosovës, bajtjes në parabërgjim. Për shkak të verifikimit, a mund të përballoj parabërgjim? Një verifikimit, mbajtjes në parabërgjim. Në pranim, i vetëdijshëm, komunikativ, i qetë. I kryen të gjitha lëvizjet, nuk ka kufizim në lëvizje. Nuk ankohet për dhimbje, nuk vërehet lëndim traumatik. Personalisht e kum pa ftyrën e ka pas krejt skuqë. Ky po të kjo, s'kam që kam tash... Edhe me dasht me po vrejtje... A keni pytje? Jo, s'ka po të jam ju vrejtje. A keni pytje? Veç a gjijam unë nëse vetë, a gjijam në fanë që... Si pas këtyre që e keni konstatuar, a shifet pacienti se është në gjendje normale? Po, shenja vitale, normale, në egzaminim, nuk është vrejtur në shka, është shuar nga medicina. A keni vrejtur ndonjë lëndim fizik në të dërvishtje, është ndryvje? Nuk kam vrejtur. E në rastin konkret, kur e keni pyt pacientin, a është anku për ndonjë? Nuk është anku. Ta dhe kam shërnu në raport, nuk kanë kohët për dhimbje, nuk vërët, e ndimë traumatik.
A e ka dit, kur e ka bo examinimin e pacientit, se ka qenë krysi veprës penale të vrasjes? Sepse... Ta, unë besoj që e kanë atë... Po kjo, se cili pacient që vjen aty, ti e këshirë atë gjithë, kush është kryse, kush nuk është kryse, po hajtë njësë. Për momentin kur e ka po për vetit, a e ka dit që ka kry një vetë për penale, apo e shkusë? Ama e po reagoj, dashtë e pa dashtë. Zaj gjyqtare, mjeku specialist e vërtetoj që se cili pacient që vjen në spital e kontrolon dhe e bënë të spital. Mësë rastët gjyqtare. Mësë rastët gjyqtare. Mësë rastët gjyqtare. Qka është kjo pytje, a ke qeni njëftuar për vrasje? Po kjo ka mëtë me bodhen vrasje masive e kjo ka pas për detyrë meja... Prokuror, vesh tregoj qka po kundërshtoj. Unë po kundërshtoj pytjen se është pytje sugestive. Vrip me nëzirë një përgjigje të cilën për të cilën doktori e po e flas tash për të cilën doktori mund të dhe përgjigje. Që shkon në... Prokuror, abon me diktubre, abon me diktubre, abon me diktubre, abon me umri ju e... Ski nevoj të refuzot pytja si pytje sugestive. Hiq ma tepër në shkon. Jo, po, është në kundërshti me etikin e ti, kjo ka me dhonë dhima. Kryta regjur, tash jep, mos komentoni, a i jep përgjigje nëse... Jo, a i gjyshtë, a vëzot e ka komentu unë, jo. A i refuzot pytja. Për na Ja, vrejtje. Vjen rëpë përqe, përqe më vetëm... Vetë faktin që e ka që policia, edhe është interesu për gjenjën e ti, se mundët për para burgim, po nëmë kuptohet që është i njëti që ka kry një vepër penale. Ta është mjeku për më mërë media që nuk i intereson a ka kry vepër penale të vrasjes, apo ndë një rasi, ndë një vepër penale të lëndimit të samar parasysh a ka kry vepër penale, e ka kry detyrën e vetë. Jo, e tha dhe mjeku ta posaçërisht kërkime të bëjmë me vepra penale edhe traktimin e paraburgimit e ka cilë. Dhe mund se edhe policia kërë e ka qu me vetër vërtetu, a ka pi shëndet për me përbalu paraburgimit. A ka qenë në gjendje pacienti me përbalu masën e paraburgimit? Rasti tragjik i Leonora Shales nga Malisheva, e cila kishte humbur jetën pas një intervenimi në dhëmë në një ordinancë private të palicensuar, kishte trunditur tër vendin. Madje për këtë rast, aso kohë kishte reaguar edhe Ministria e Shëndetësisë duke bërë të ditur që kjo ordinancë kishte qenë duke punuar ilegalisht. Sidoqoftë, edhe pse kanë kaluar 4 muaj nga kjo ngjarje tragjike, ekzistojnë ende dyshime të bazuara se kjo ordinancë po vazhdon të kryej shërbime mjekësore pa licencë e pa penguar nga shtete. Kjo ka qilë ordilancën, edhe ka punu. Mu më ka në ordhë dhe fjallë, që është ty punu, po me fjallë të huja s'ku ma shishe. Ku më ordhën që me të pensin ku më ordhën shpe. Janarë. Me pensin janarë një marë në shpe. Jo marë për shdo ditë këm këqyrë, këm po gjenë, të i hi, të i dalë. Në ordinanca? Në ordinancë, ma herët i ka shtinjen, ka dera hymjes. E ta shi, së bështë sëtë, e këm po edhe para 3 nete, 2 nete në vërtet, e këm po në 9 natës, halat të i punohën i shkohën aty, edhe për dere të hymjes, i ka shtinjen dhe i ka qitë. Sëd e këmë përqijet për qitushit, i ka qitën për atë derën i ka shti edhe i ka tri porë sëd janë kënë. A e dini, a ka leja diçka kini me nështë? E, për leje, për këto nuk e dim shtetit, në ja kemi loaj shteti, për këshirë më në ngatruun eve tri familje me zveti, është në ngatruun. Se po të një ashtu? Se po thujmë ashtu se në kënë shteti që ka hije, e kopë, edhe e ndritën këtë punë. Ne e kemi lënë shtetit, shtetit o të në këshirë më në ngatru, edhe kështu që në kalon e vetash, që 4 mujë sen s'lujti. E lirun për burgit, gjenë që e kam ytë një bëbrec, a unë e më kote thmija, tje i këmë poqë thmija që fanë të meri, keshin, e shka jënë të hek, e shka në të hek burisoj me ta. 4 mujë kalon, jetima, kë nuk mirë të shtetit me kërkon, në albëlejnë a gjithë si këmë shkruun, i këmë o hej, lutë në drejtësien, kapë në ndurë, aja, së kërë të kështë në thonë që është ka rëshua, se kjo s'ka kur gjo. E kam i të një bëbrecë. Kërë për shofën të i përnu, që është më fështirë? Unë e për shofën të i përnu, bashkë sëtë, tri parë janë kanë. Sëtë,
Dhe të të pi me nxjesi din që ta shtri parjan, konjan, hijan, dalë aty, të ndërishtë këtë të i punuan. Ta këshyrmi na, atëherë na kalon shtetin, na më morë me ta. Këj po kujtën që e kam ytë një bubres, që dhe kur gjështë është e punë. Këj me nevë të i bëhajgare. Ashtë që herë, kur më shënë, ashtë salohet për këtë punë, ashtë nuk lohet për këtë punë. A keni provu ju me bisedu me ta? Për shka në me provu me bisedu me ta? Shka mi thona? Këj fort, ma shka mi thona? E ta shtë akshirëmi, të shofim senet. Kur se drejtësia se kap heq, atëherë në pa duhet vetë më marrë me këtë punë. Shka në kuptën kjo vetë më marrë me këtë punë, qysh vetë? E, po ta shtë me atë, ka në unë e lekë duke gjinit që i thujtë. Qaja, kontaktar, që të shenë shko. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, a një lohë sjeni, a një të punu? A pa me ditë kushin një të, pa me një zime pa... Jo, më besuar dhe prej Gazetës Nacionale. Po, okej, okay, a muna jemi o arë me bisedu me juve, ju i një zoti Karogja, po? Jo, nuk jam unë Gjavet Karogja. Po, ju i një vlau, apo? Kom... A jeni të punu? Nuk. Për shkak se kemi marrë informacione që ju jeni të punu në këtë ordinancë. Kush? Ju, vlau ju, isë bashku me juve. Në jute, nuk jemi të punu. Nuk jeni të punu? Jo. Sigurt? Ti zoju. A keni, për shkak se jo ma largë se 30 minuta, gjësorë na informum që Reani këtu ka qenë të prit për në ordinancin. Asë nuk ka qenë të prit këtu. A jeni të punu a jo? Jo, na nuk jem të punu, unë nuk jam të punu, nuk kam kompetencë në fërë për kërpon tjetër. A mundemi me marrë një qëndrim po, në tregove, në besarta për i Gazetës Nacionale? Asë një komend nuk kam, asë një komend, është një plonë private, do të me marrë një leje ju ku me marrë me bisedu këtu. Nuk kem po, asë a të... mundemi na me bisedu me juve, me qenë se asë një nuk jeti klemë? A është e obligushme në bisedu me juve, jo. Nuk kam asë një komend për juve, nuk kam një detyru në juve mjë dhe në informacion. A keni leje për hapje të ordinancës ajo? Nuk jam unë i detyru, janë organet këtë kompetente, ju një kërinë nuk jemi organ kompetent që e vlerësoni, a kemi leje apo s'kemi. Po, a mundi me bisedu nëse keni leje? A mundi me liru se është të më prunë private, është prunë private, a prunë gëmëtar. A mundi me liru dhe me shku se nuk lejeve në filmime, është prunë private që juve nuk ju jep asë një drejt me... A është e vërtet që para gjysore që të kanë qenë rani të prit të ju në ordinancë pacientat? Nuk jam me qenë se ti thonë që ju nuk jeni, nuk e kemi të hapur, nuk jam të punu. Sot dusha, më thonë, lëni këtu fare se nuk keni ju drejt, po mos mendoni që keni këtë drejt atë botës, marr me firmë pronë private. Janë kem kuna na më jap. A keni marr leje po duhet ditë? Kena kuna më jap përgjigje, lutem. A keni marr leje për hapjet ordinancës? Unë kam ju detyruar të më thonë përgjigje, më lutem. Më ndihmo vështë, ju lutem. Pronë private. Më dosh me një tash me ndresën e dhamënë, a më? Kon. A mundemi, për shembull, nëse ishim kënd në qytetar thjesht. Jo. Pa kamerë. S'mona, po dhe... Nuk po themi që s'munësh, nuk është këtu. Ai personi, unë nuk kam një telefon. Po më kona, kisha shumë se po pa ai gjallë. Unë jam kompetent ti më ta dhona si informacion këtu, a ngopta. Nuk jam kompetent edhe ju nuk jeni kompetent marr me filmu kështu. Ju çet kët pi Gazetë Nacionale apo? Po nacionale. Okej, është një punë private, lutem. Për të gjithë ju që po planifikoni të udhëtoni këtu ditë lirë e mirë, na lejonit ju njoftojmë se Ryanair ka sjellur revolucionin e çmimeve të ulta në Shqipëri, duke ofruar kështu 17 destinacione të reja për në dhe nga Tirana. Nxitoni dhe rezervoni vendet tuaja. E kur jemi tek udhëtimet, gazetari Mburimi këtë javë ka udhëtuar për në Zvicër, ku pati mundësinë të vizitojë atje ngjarje kulturore e sportive të organizuara nga shqiptarët e diasporës. Në një ngjarje të tillë, ai u takua edhe me një shqiptar i cili rastisi të jetë pronari një autosalloni. Për më shumë ndjekim materialin e përgatitur nga vet ai. Dita e dytë e turnirit, që kjo përfshin, po të kaldzaj, që shpo dohet, që shpo galen, a e mirë, se të poshtë të e pastru. Ka gja i forë, ha? Që shje? A e mirë, rahat. Që e thasht të këshyre, për thasht të blejt një? Sa so, kushton veç fare është, dje e komentova e pata në story e superkar, ha? Bore, Mercedes. Bore, ta shko ka kjo 96.900, po... 96.900? Po, po veç po shkrum për shamon, pa, po shkrum për shamon nëse sot e blendi, kush i paska dhe 3.000 frank bonus, premi i paska. Qysh, ja heken, apo, ha? A e kështë blej? E kisha ble, po ku mus me ble, po këshërri e shfar kërë, ku mus me ble. Qa bukar, a me dit që me kishu mujt me hyb, me këqyr në i herë, eh? Uuu, ha. Me qka jarte?
Me shkajar për Kosovë? Me aeroplan. Unë në Kosovë ziti Peugeot 206, që kjo këgja upgrade, po më duhet bej Peugeot, së që se kësha vëzit. A kjo arë me aeroplan për avoje? E që dalë me shku me aeroplan për toke, që e ku e kije? Pse, është, a jeti... Po, borem, po, përshëndetje, përshëndeson e tije. Po, atë e pronari... Pronari muja të center, po. Ilum... Muja të center është. Muja të center, a, ko ka më rapsë kjo, okej. Do me thonë, autosaloni është i jotja? Po, autosaloni është i jotja. Si to ke rejkeqit këto, me këqyrë? Këto janë veç një pjesë e vogël, këto jemi na dhe shponzori Këfe Dardanijës. Po, a, okej. Me Këfe Dardanijën që prej 2014-ës. Jemi, do me thonë, jemi si shponzor dhe për krasi Këfe Dardanijës. Ku të flitët Shqip, ku të valzohet Shqip, ku të lunë Shqip, jemi prezent. Okej, do me dhonë ti i paske qitë qëto tri kere, a janë këto në shqitja, i ke qitë veç mu ekspozu? Këto janë për ekspozit, po më varsisht, na i kemi bon edhe nëse dikush ka interes, që përfiton, sidomos, edhe sot mu me përfitu edhe për një premi e 3.000 frangav, nëse dikush e zgjedh një vetur që i pëlqen, i ka premi për 3.000 franga, do më thonë, për shkaki ekspozitës edhe që është loja e Dardanijës, që është sakë. Do më thonë, me 90, nejse, problemi pos me veti 93.000 euro kesh, me rata, pra në një. Në gjithë, na i kemi sloganin shumë të mirë, barem. Na i kemi te mui për gjithë mui. Te mui për gjithë mui, po. O, super slogan, pas. Si te mui për gjithë mui. A kështë mui, da, kine i qelë, sa nejsan? Burim, une, kom një qelë, unë e besoj të aeroplanit s'kemi ju madhë me shumë për Kosovë. Po thua, vesh në ma falë, se me ble këto Sofia. Nuk e di, a e kini qelës të tja e pone burimit. A bënë se e gjatë më prano, a jeni mate kështu si biznes? Burim na që 13 vite, të më thonë, kemi biznes familjar që 13 vite, dhe kështu që 13 vjetë, do më 2011, tash me 14 marsi i bojmë 13 vjetë. Cili është kire ma i shtrejt që e kini në salon? Për momentin është e kemi 150.000 franga një kere kemi, një geli, por kemi edhe vetura që kemi edhe për mesatare, kemi 20.000, 30.000, 50.000, kemi edhe... Që kjo 100.000, do me? Kjo është 100.000, sot nëse dikush për shamon sot dëshiron me marrë këtë vetur... O, 0-0? Jo, kjo nuk është 0-0, se 0-0 kjo është 301.000 franga. Po, a më falë për ignorancën se nuk marrë shumë vesh. Kjo është AMG, S63 AMG. Qfar vite? Kjo është 2017. 2017, a? 2017, po, po. Me hionë me provu, hajde, në AMG, opa. Hej, qërë, ne i gritha në i sanë, si japi për gjithësi. Opa, hej. E paska se ti volanen, timonin se ti jahtav pak. Ja këtu e kje e kje me dhejt. Pullën, a? Ko, ko. Me shtyp gazin a nisët? Ja, nuk nisët. Nuk nisët, a? Ej, interjerin e paska njerës, flak, usa leti e manovrej ka timonin. Pa... Sështë që sushka i kam bazal me qito, Albion. Që shkena me shku na ku, ku pëj. Këtë gjitha pajisit, borim. Masajat ban, që shi jo. E kvalë me masajet i e. Hej, Albion. E kve ka kudhën e masajet. I paska interjerin, e paska të veçant, këgja, a? Që fa lëkure o kjo? Edhe monitora më rapa, a? Qëre paska edhe monitora më rapa, Albion? Edhe zhur, më në? E pa që shkërësitë? Super AMG njerës, panoram në altë. A pe goditëm? A e ki njetë me shumë më aeroplan të masa me kërë? Valoj, qëre, për një 7.000 i kam me t'jep, që mi ka bo, për 7.000, a bën për fillim 7.000, a me prejka pet me nëllë? Hej, që api shkërun këto vëtet bit turbo. Kjo është për shama 4.000 kubik është, për i ka do më vonë... 4.000 kubik? Po, arëgjë i ka po të fshika. Po, arëgjë, shama. Për maragledu jo kjo, nuk ka për... Jo, nuk arëgjë, në fakt se këta kërët me bitur, për qëka e nuk arëgjë edhe fort. A jo? Jo, jo, nuk arëgjë në fort, po janë shumë kërët, do më dhënë këtë, nëse ishe frenat, frenat janë keramike. Keramike, cilat janë frenat? Qëta janë, që kjo është freni, keramik, që do të thotë, kjo janë, për jetë janë të garantume që s'ki nevojë edhe për të ndrësh.
Po okay. Nëse i bje puna mindru, janë peke të kushtushëm. Okay, okay. Apo blejnë shqiptart, apo ki klient shumë shqiptar në salon aty, apo ma shumë zvitra? Varsisht, jo, varsisht kemi shqiptar, na ti jemi orientume dhe të më thonë shumë ka shqiptart, edhe thash ku flitë shqip, ku knohet shqip, ku valzohet shqip, na jemi prezent. Edhe kështu që shqiptar, do më thonë, janë këta vetura që shqiptar shumë i kanë qef, i kanë marak, edhe na i posedojmë këto vetura. Po? Cila markë shkon të shqiptarët ma shumë, po më interesan? Qka ju pëlqen Volkswageni, Mercedesi? Varsisht, kere Gjermone. Gjermone. BMW-a, Mercedes-i, Audi-a. Qito, do me dhonë, qito? Po, janë kere që ma shumë të i posedojnë, apo i dishirojnë shqiptarët, edhe i dojnë ma shumë të i, sido okay. Mas Mercedes-at. Okay. Mercedes-at janë klasës parë që i dojnë shqiptarët. AMG, koka, i jashtë zakonshëm. Thash, këtë qmimi i ri këti, do më thonë, ka kushtu mbi 300.000 franga. Mbi 300.000? Mbi 300.000, do më thonë, 100.000 franga i ka pajisje. Si thash, me masaj, i kje, këto kushnica që i thonë, frenat, janë dikon 15.000 franga, dikon parafasesht. Po, a dhe kjo vëzit vesh në Zvicra? Kjo është kërë Zvicran, na i pësidojmë kërët, do më thonë, Zvicran, se ato e ka një parparsi. Kere zvicrone që janë prodhua për Zvicër, janë edhe kanë servisimin gratis deri 100.000. Po, deri 100.000 e kanë servisimin gratis. Sa i ka të kalu me kë? Kë i ka të ikon ofert 80.000 vetë ashtë. 80.000, dhe qa? Po, po, po. Arandë edhe vesh një plok e ka vëzit. Po, qërë e tash, nuk, në varsish në i marrë me i kemi diferantat tona, apo i kemi ku i blim kere, në varsish nuk i blim fort për privatav, po nëse është kërë që në përshtatit i marrë me atë për privatav. Mëra, pa që shka ka Albion, si posh më shtëri, do me thonë. Edhe do gju se digitëran me lëshu televizorin, do me thonë. Ky ishte i tër materiali që kishim përgatitur për ju shikues të nderuar, për të gjithë të tjerët që nuk mund të na përcillin në këtë kohë. Mos harroni të na gjeni në kanalin e Nacionales në YouTube dhe për të gjitha video raportimet tjera në faqen tonë Nacionale Videos në Facebook. Miru pafshim nesër mbrëma.